Kurani pretendon se Teurati dhe Ungjilli u shpallën nga Allahu dhe vazhdimisht deklaron se askush nuk mund të ndryshoj fjalët e Allahut. Gjithashtu Kurani thot se Izraelitët dhe të krishterët vazhdojnë që t'i kenë Teuratin dhe Ungjillin, gjatë kohës së Muhamedit dhe po ashtu, u thot Izraelitëve që të gjykojnë me anë të Teuratit dhe jo me anë të Kuranit. Dhe po ashtu në Kuran thuhet se të krishterët duhet të gjykojnë me anë të Ungjillit, jo me anë të Kuranit. Kur Muhamedi filloi të kishte dyshime në lidhje me shpalljet që ai merrte, në Kuran lexojmë se Allahu i thot atij se ai mund t'i konfirmonte shpalljet e tij duke ju drejtuar njerëzve të librit, pra t'i drejtoi Izraelitëve dhe të krishterëve, që të sigurohej se shpalljet e tij përputhëshin me shpalljet e tyre. Muslimanët i pan të gjitha këto dhe arritën në përfundimin, se kur Kurani vazhdimisht konfirmon frymëzimin, ruajtjen dhe autoritetin e Teuratit dhe të Ungjillit, në të vërtet Allahu është duke u përpjekur të na thotë se Teurati dhe Ungjilli janë ndryshuar. Me sa duket muslimanët janë të bindur se Allahu thotë plotësisht të kundërtën e asaj që nxjerr nga goja. Por Allahu nuk është i vetmi që thotë të kundërtën e asaj që mendon. Po ashtu dhe Muhamedi konfirmon Teuratin dhe Ungjillin që Izraelitët dhe të krishterët kishin gjatë kohës së tij. Le të shohim një transmetim sahih nga Tirmidhi. Në hadithin me numër 2653 të Tirmidhit lexojmë: Xhuber bin Nufer transmetoi nga Ebu Ad-Darda i cili tha: Ne ishim me profetin kur ai ngriti shikimin drejt qiellit dhe pastaj tha: Kjo është koha kur dituria do t'i hiqet njerëzve, derisa ajo që do t'u mbetet prej saj nuk do të vlejë për asnjë gjë. Kështu që Ziad bin Labid al-Ensari tha: Si do të merret prej nesh ndërkohë që ne recitojmë Kur'anin? Për Allahun ne e recitojmë dhe gratë tona dhe fëmijët tanë e recitojnë. Ai tha: Mbeç pa nën o Ziad. Unë të konsideroja një prej fukahave të njerëzve të al-Medinës. Teurati dhe Ungjilli janë me Izraelitët dhe të krishterët, por çfarë fitojnë ata prej saj? Termi fukaha përdoret për dietarët islamik. Shikojeni pak se çfarë po ndodh këtu. Muhamedi u thot ndjekësve të tij se dituria do të largohet prej komunitetit musliman. Shoku i tij, Ziadi, është i hutuar nga kjo gjë. Ai kërkon të di se si ka mundësi që dituria të largohet prej komunitetit musliman, kur ata kanë Kur'anin dhe që të gjithë e recitojnë. Por Muhamedi i drejtohet Izraelitëve dhe të krishterëve dhe thot se ata kanë Torahën dhe Ungjillin dhe kjo gjë nuk u hyn në punë. Bini re se përgjigja e Muhamedit nuk do të kishte kuptim nëse ai mendonte se Teurati dhe Ungjilli ishin ndryshuar. Ai përmend Teuratin dhe Ungjillin vetëm për t'u thënë ndjekësve të tij se edhe pse i kanë shkrimet islame, i mësojnë dhe i citojnë ato, nuk do të thotë se janë në rrugën e duhur, sepse edhe Izraelitët dhe të krishterët i kanë dhe nuk janë në rrugën e duhur. Pra Muhamedi ishte qartësisht i bindur se Teurati dhe Ungjilli, duke qenë se lexoheshin dhe recitoheshin për Izraelitëve dhe të krishterëve në shekullin e 7, ishin fjalët e frymëzuara, të ruajtura dhe autoritare të Allahut. Kjo nënkupton se muslimanët, të cilët këmbgulin se Teurati dhe Ungjilli janë ndryshuar, kundërshtojnë Zotin e tyre dhe profetin e tyre. Mirësertet në Islam, feja ku i nënshtroheni Zotit dhe profetit tuaj, duke besuar të kundërtën e asaj që ata thonë.